Komisioni i jashtëm ka vijuar me dëgjesat e kandidatëve për ambasador të Shqipërisë. Arten Hanku, pasi bëri një panoram të situatës politike dhe ekonomike të Slovakisë, dhe Tyrku propozohet të jetë, ka sjellë në vëmendje dhe Kosovën. Një nga pikat e angazhimit të tij ai theksoi se do të jetë njohja e Prishtinës. Një pikë tjetër që doja të cekja është çështja e njohjes së shtetit të Kosovës. Slovakia dihet është një nga 5 vendet antare të Bashkimit Evropian dhe 4 vendet antare të NATO-s që nuk e njeh Kosovën, dhe këtu ka janë dy çështje të cilat janë për të cekur. E para është problemi i një minoriteti hungares që është në jug të Slovakisë, dhe dyta është që ne jemi koshent, është tradita, gjua slave, popullata slave, traditat, zakonet, religioni, të cilët e bëjnë që kjo tjetë një çështje e pa prek. Ilir Tepelena, nga ana e tij në prezantimin e kandidaturës si ambasador në Çeki, theksoi rritjen e turizmit. Mbresat të turistëve çek që janë të shumtë që vinë në Shqipëri, dhe ajo që është të karakteristike është që ata duan jo vetëm Bregdetin, por duan çdo lloj pjese të territorit shqiptar. Ndërsa Saimir Bala theksoi angazhimin për rritjen e marrëdhënieve me Arabinë Saudite në të gjitha fushat. Rritja dhe forcimi i kontakteve politike në të gjitha nivelet. Me tre dëgjesat e fundit, komisioni përfundoi paraqitjen e listës prej 12 kandidatësh, që pas votimit në parlament do të degretohen nga presidenti.